Pas aksidentit tragjik mëngjesin e së hënës në rreth rrotullimin e Kolonjës, firma që ka koncesionin e mirëmbajtjes së autostradës Lushnjë-Fier ka shkuar në vend për rregullimin e pasojave të aksidentit. Punojësit kanë vendosur barriera provizore në kthesën e autostradës. Janë hequr barrierat e hekurta që janë dëmtuar kohë pas kohe dhe aksident pas aksidenti. Sipas atyre që na konfirmuan punojësit e mirëmbajtjes, barrierat e reja do të vendosen për të përforcuar më shumë kthesën. Theksojmë se në këtë nyje të zezë, sa i përket aksidenteve kanë humbur shumë jetë njerëzish. Që prej nisjes së funksionimit të autostradës Lushnjë-Fier, kjo pikë ka qenë ashtu siç u ndërtua. Janë vendosur vetëm sinjalistika vertikale dhe horizontale, por asgjë më tepër. Ekspertët e sigurisë rrugore kanë dhënë gjithmonë mendime të ndryshme për ndryshimin apo dhe devijimin e krahut hyrës nga Fieri drejt Lushnjës, por asgjë nuk ka ndodhur dhe kthesa në fund në afërsi të rreth rrotullimit vijon të mbetet rreth 90 gradë.